Po ndiqja sot takimin e Berishës në Kamës. Dhe siklet më të madh se kishte regjia e televizionit që transmetonte në kisha pa në herë. Kudo që e çonte kamerën, mosha mesatare aty ishin 70 vjeç. O njëjti hapi i goja, o njëjti ishte gjysmë gjurmë. U gjurë gjyq po them Berisha në Kamës sot me popullin. Pra, ai po i motivonte, ai po bënte si Felipe Scolari i Brazilit, thoshte, shiko, ata që subesojnë sot thoshte, ju luftoni, jepni shembullin tuaj. Nesër do vi ai thoshte, një që e keni jashtë, një që e keni në qytetin nga vini, një që e gjeni në Tiranë. Pra motivimi i tij duke maksimal, po ata që ishin në sallë, s'kishin nevojë për motivim, se po ishin pak dhe nuk ngjallin shpresë. Gjithë ideja është sa shpresë ngjallin. Dhe vetë pyetja që bëra, Konfederata Andi Konfederata është rikompozuar disa herë. Është e njëjta gjë. Ti i Konfederata kjo është bushat. Është po marr një fta. Po e. Po i bën Konfederata dhe vin. Ke parti? Kalojnë shkallët. O atë njëta shkallë janë. Ëh. Ylli po të marr një shembull për ilustrim. Nga Lëvizja Socialiste për Integrim u bë Partia e Lirisë. Bëj ça duash ti, ajo është. Dhe Konfederata. Ata janë të tregur tani. Në këtë formë dhe Konfederata. Konfederata, dini gjeti? Jo, deri tani jo. Po, Konfederata dhe Konfederata në këtë formë, për shumë, edhe për takimin që të bëhet ditën e shtunë, më zgaboj, po diskutohet a do jetë bardhi. Pra, në vetë vete, ne ndodhemi sot para një situate, pushteti me trysnin e vetë, me makinerin e rëndë që kanë dispozicion, pa tjetër që luan rolin e vetë, por nga ana tjetër nuk shof asnjë përpjekje për darë në qertullë. Sot po të shikohet ti, ditën e mori lajmi, a i faksi me shënimin për Shkëlzenin. Disa media ja vini dhe i memrin për Shkëlzen Berishën. Po në fakt, a e ka pasu për Shkëlzenin, shueqen. Tani, zoti me diu, dolit e dera, tha unë jo vetëm i Shkëlzen, tha që i ka pasu drejtor. A i Shkëlzen ma dani, edhe nga tropoj ashtë. Ashtu tha me diu, shket. Por, ajo inxhinier IT që ishte aty, Anila Gjergji, ajo tha, më erdhi kjo shkresa, tha, më erdhi nga faksi i Ministrisë Drejtësisë. E qartë. Dhe kishte këtë shënim për Shkëlzenin. Vetëm futja kësaj fjalis sot për Shkëlzenin. Jo, po Fatmiri nuk ishte, nuk kam bërë, tha. Po prit, se ka një problem. Pjotja të aty dhe doli... Ylli. Doli i larë Fatmiri. O, Ylli, po ta thash pra, a i thotu njofë dhe më Shkëlzen Madanin. Por problemi i sot, i me diju të është që duhet vinte në salë në gjyqit. Pse duhet vinte? Sepse dëshmitarët në protestë... Si ishte me diju atje? Në sot duhet ishte se zbën. Ishte sot. Ishte. Po pse vajti sot? Dhe qëndroj gjithë ditën, se gjyqi ka zgjatur dera. Sepse dëshmitarët që ishin sot, ishin të gjithë punonjës Ministrisë së Mbrojtjes, pra ishin varësit e ti. Në qovë se varësit e ti do të penalizonin, dhe aji nuk do mërë të pjesë, nuk do t'i pjesë, nuk do t'i shte prezent, mund të hante sotaj. Dhe aji vajti atje dhe u tha varësit e ti, varësit e ti po të shmonin. Dhe aji tha të kam thënë gjumën për këtë faksin, jo i tha, s'm ka thënë gjëti. A e tha jo gruaja. Po, jo i tha, s'm ka thënë gjëti. Por në qoftë se s'do të ishte me diu, si do të shkonte procesi dhe ç'a ndodh? Një nga ta merrin dhe me diun thua ti ta kupon ti sot. Një nga antarët e Federatës, e Konfederatës, a vetë si dush ti, pra e ka kapur faksi. E ka kapur ky faksi. Pra një nga antarët e Konfederatës, e kanë kapur këtu. Dhe ai shkreti ç'a do bëj tani? Do merret me Konfederatën apo do merret me gjyqin? Pra, ai tjetri që theti i Partisë së Lirisë, çfarë do bëjë më përpara? A do merret me Konfederatën apo do merret me Spakun? Pra, po ti shikosh. Të gjitha po. Të gjithë ai ja u ka krijuar nga një. Sa këtu cresin ata që ikin. A kupton? Pra, të gjithë ka jo mbushet. Dhe kjo bën që se kjo bën Spakun Konfederatë. Dhe vite pjesa që jam dakord me se Aminin dhe me Preçin. Ka ndonjë të Konfederatës si nuk është thirrur në Spak? Po. Jo, ai gjithmonë drejtësia ka mbushur ke gjithë opozita. Drejtësia ka mbushur gjithë opozita. Nuk ka kryetar, nuk ka kryetar partisë opozitare që nuk është në Spak. Për çështje të para 10. Pra, Vangjel Dulja është se mbron 15 vjeteve. Vangjel Dulja është në Spak. Është se mbron Fredi Belerin, edhe ai po është nga Kraukundër. Do të thotë tani në ardh nokën dhe po më duken kemi që nuk është në Spak tani, nga Konfederata. Dhe janë të gjithë për çështje 10-15 vjet përpara. Pjesë që të vjetra. Mbushat që një ka hapur sot Spaku. Edhe një pjesë dëshmitare këta kanë vdekur tani. Janë për çështje shumë të vjetra, mbi 15 vjet më parë. Jo, zotë. Domethënë Konfederata thoni ju, edhe këtë ide që ka doktori për të krijuar Konfederatën. Për të ngritur Konfederatën që nga e vështirë. O Ylli, sot zoti Mejdiu, pra u detyrua. Ja, ta thot ky. Zoti Mejdiu më kujtoi atë. Të kuptojnë diçka në Konfederata dhe momentin e Liri Bilishovës e opinionit atëre që kërkoi falje, në fakt ishte detyrë e saj, po në emër të gjithë. Atyre që ishin drejtuar në kohën e komunizmit, për krimet ishin për shqiptarëve. Sot zoti Mediu tha kërkoi ndjesë, tha jo një herë, po e tha tre herë.
kërkoj ndjesa, po unë nuk mund t'i kthej ato që ka ndodhur. Unë nuk mbaj përgjegjësi tha penal. Morale tha e ka. Unë kam përgjegjësi morale dhe unë e kam dhënë dorë që në atë kohë. Tani, me diu bëri një gjë që do ta bëj dikush tjetër. Mirë, po sot çfarë bën sistemi, këtë që kishim dhe me Eugeni pak më parë. Pra jemi tek flagranca dhe parandalimi. Sot sistemi i drejtësisë synon këtë gjë. Së pari parandalim dhe flagrancë nëse ngjarja ndodh. Do vin thotë për ditë do vin. Po do ta bënim sot. Tani çka kemi bërë ne në fakt po merrem me një çështje historike. Që është para 15 viteve. Domethënë ti, ju më dha ajo duhet hetohet. Por mund të kalohet presë duket ideja dhe në kohën e Veroçës. Balanc vëlla. Brapa, të dalin gjëra. Institucioni historisë, nuk është departament historie, është paku. Ka një se tu e tobe dhe to, dhe një se një artë e dhe jo, se amin ka, po, ka dhe element shumë të rëndësishëm. Spaku nuk mund të veproj si departament historik. Shiko, në procesin e pare, njëta, ne kemi kryeministra që janë akuzuar për vrasje ish kryeministra. Jo 21 janara, për para. Nuk meret njëri me ata, sepse nuk janë më kundërshtar politik. Ja, të Albania janë botuar, fakte. E ka shtypur në rrugë e ka hedhur në kanal. Njëri me atë çështje se nuk është kundërshtar politik. Është parashkruar. Jo, vrasja nuk parashkruar. Por nuk merret më njëri. Është parashkruar, është parashkruar. Me drejtsinë të pandëshkueshmëve që nuk përbëjnë më rrezik politik. Tani unë mendoj që ju të thoni ndonjë fjali për këtë. Se edhe Konfederata nuk u krijo ka dot. Dhe më thënë opozita vështire paska. Por opozita do fërmohet, do shkatrohet tu. Po së është puna... Hynë ke gjërat e provuara. Së është problemi në opozita. Por e doam të mështesim opozita. Po si t'ja bërë. Këtë mështesim. Do më thënë që është tjetër Hoxha... Kemi gjithë një ditë se opozita do fërmohet, do shkatrohet. Po jo më shë kundur ta. Por ne që do bëjmo. O bushat, është fatkejtësi për vëndin. Ja të mbaroj, Hoxha, me këtë dhe të thuash tani tjetë. Fjalin që të mos mbetemi shumë. Hoxha, kemi dhe, tani thuet që, edhe këto gazetarë të bëjnë fillim, këto që vishen me mushamat të dukshme, ka një letër porosit që spak e ka kërkuar në shba dhe po vjen. Pra për opozitën është. Po janë në disa letër porosit që kanë ardhur. Ka ardhur, erdhi letër porosia për Bashën, është letër porosia për Metën. Tani, unë ta kam thënë dhe herë tjetër, të kam vajtu ka marë celularët njëzë edhe në për shpia. Kjo është çështje drejtësie. Ne jemi te pjesa tjetër. Ora çfarë do bëjmë me opozitën? Një vend pa opozitë është i destinuar, domethënë, të çojë drejt një sistemi që e çon në vendin e faliment. Ne sot jemi në momentin kur opozitën duket sikur e bën spaku. Po kjo është nga dy fjalë e madhe. S'duhet ta bëj prokuroria. S'duhet ta bëj spaku. Nuk është spaku për opozitën, thua ti spaku do ndërtoj. Spaku është për momentin spaku. Të gjithë mediat e regjimit të Vučićit, se jemi të atje ku jemi të zhveshur në Serbi, nga mëngjesit deri në dark i qajnë hallin Serbisë se sa opozit të dobët ka. Ka, ja. Dhe kujtojnë serbët e shkret se fajnja u ka opozita. Është fabul e stër exageruar dhe stër përdorur. Ja ke për ta parë. Po jo, po do marrin shumë vota. Kshu tham për Orbani. Dhe është opozit shumë rezikshme. Jo, kshu tham për Orbanin, kshu tham për Erdoganin, do e mundin. Po të ke për ta parë. Po dhe të Erdoganin morën shumë vota. Morën më këtu bushat, nuk po themi, nuk po mbrojmë bushat, nuk po themi që opozita ja ka futu dhe i plumë vetës. Përveç mitrolozit që i ka vënaj tjetri, po themi që i ka fut dhe i plumë vetës, këtu po themi. Ka qenë më të madhë se sa të mendosh që një popull nuk e nxjerr opozitën e çdo lloj rrethane dhe ka dëshmu dhe historia jonë dhe pa parti, nuk ka. Ta shi këtu, vetë mënyra si e shtrove këtë të konfederatës, së kishte brenda dhe përgjigjet, që ka njerëz që po mendojnë aty për në zgjidhje, kjo është pozitive, kjo që ka dalë deri tani, jam dakord me deritanë, është e njohur, sepse edhe bashkimi përfitore, opozita bashkuar, fronti bashkuar, paka shumë, kjo ka qenë... Një miku i më shkruan që edhe mosha e konfederatës është mbi 65 vjeç. Tu, prandaj unë them që... Rëndës, tu. Shiko, unë i shkoj kësa i desë, më që... Më tu e ide në presë, anë i temi në gjithë ditë dhe të ambyllim se gjendje rëndë. Tu ka tre grupe... Tre grupe. Për momentin që janë politikisht ka një lojë organizimi. Ka më shumë, për është Rrithë me Limi, është Partia Demokratike e Zyrtare, është Partia Liris. Janë dhe tjerët, po këto kanë që dalin shumë. Këto për mendimin tim duhet të bënë që mos të rritën se cilan vetë vete.
me një institucionalizim të opozitës plurale, sepse nuk ka shenja tira. Ska, të rritën me një premtim që në... Janë të gjithë me letër porosi. Kojnë në zgjedhje. Po vjen letër porosi duhet ikin. Duhet ikin. Ti thua duhet të largohen me letër porosi, pa votuar. Jo, jo. Këta letër porosi. Do me thënë, tot Amerika dhe të largohen. Unë kam këte. Ata që e para, unë e kam atë pikpamin time, që jerë në Shqipëri, ato parti që kanë lidhe në ngrata nuk kanë të ardhme, sepse nuk fitojnë jerë. Bile unë them s'duhet fitojnë, sepse ashtu është mërdhën e jërë me Amerikën. Kjo është e vërtetuar, konkludojmë të një poshtë nga zgjedhjet, se kanë votuar e dite, po, dakor, dakor, kena mendimit ndryshme për këtë. Nuk besoj se... Nuk do bëjmë, nuk kemi më... Lideri që janë... Këshu përplasje. Lideri që për cilën papët një qeshtje penale, duhet shkojnë të sqarojnë qeshtje, ne nuk kemi një vend që e kemi të pru me një drejtsis e cila ka qenë e egrë, ka vendos pushtetin e regjimin e prokurorëve drejtsis, ne kemi pas dhe kemi akoma një drejtsit ndrojtur. Mos tremi, kush akuzohet shkojë atje? Në regullë tani. Dhe... Të vilje të prosjetuaj dhe të një... Partit të drejtojnë nga njerës të cilin nuk mund të eci në paqartësi. Se këtu është bërë nërë. Qartë. Ka 10 qeshtjet paqartë dhe do të dalë lider. Jo. Steroj këto 10-a. Një fjali Bushat të përmbyllim. Ka që ka mund. Se Orxha e tha, folin fillim për Konfederatën, ta një tha preqin një gje, do thua është dhe ti dhe se jaminin dhe ikim. Që ta mbyllin, e? Nuk e fiton gjithë. Mbretin Lakuriq do shkëtë. Do vi me Gënigali, do të mbledh Barack Obama në këtu thue. Qoj në Rusi ke Putini, qoj ke Vučići. Do me thënë vjenë, po erdi Barack Obama dhe do të kap me Gënigali. Me Gënigali. Do e trajtojnë si Karagjoz, do e kthejnë shpi. Mund t'i sjellin dhe letër porosi, po do një Obama. Po, se jamin po shumë shurë. Vedemi komend për preqin. Ja sjellë Zeventi Obama. Jo, po do ju preqin për se. Jo, po, shko. Ona morem qaf. Preqin për një dhe që për mua që dhe rezikshme. Nuk kryohen elitat me prokurori. Nuk kryohet opozita me prokurori. Me transparent. Problemi... Ke gabim, nuk kryohet dhe mirë. Problemi opozitës... Po spekulosë... Jo, problemi... Me transparent... Të ven, thua ti... Ti shkojnë pa qartësi, e? Jo, kjo është problemi. Kam vajtë në gjukatë. Problemi opozitës është para kësaj, mo. E lëmë këtë gjë. Me transparentës, unë mendoj që po, opozita ka shumë për të bërë. Një opozitë e cila arrin të frymëzoj, pavarësisht çfarë bën regjimi, për mua është një opozitë e cila i ngre njerëzit. Shqipëri, sa do që ka pas optimizm, ka pasur gjithmonë ndryshim. Këtë historinë që ky regjim nuk rëzohet, unë e kam dëgjuar 96-ën, e kam dëgjuar 97-ën, e kam dëgjuar 2008-ën, e kam dëgjuar 2009-ën, e kam dëgjuar 2013-ën, e kam dëgjuar gjithmonë, këtu ka pas një tezë, këta nuk ikin, vëlla nuk bëhet. Ja po ka ikur. Unë them tani, e vërteta është, po ka treguar treç do jemi përsëri, do jemi përsëri. Kur s'rëzoi Saliu 96-ën. Ja. Erzoi Zani Çaushi. Zani Çaushi në Saliu 96-ës. Edhe vetë Saliu. Se... Që ngriti ato piramidat, u zhidhe me Amerikanët, ngriti piramidat, u zhidhe Amerikanët, se u mërzidhen dhe këta më duke të shohun. I kishte 7 herë në gjepa i. Se u lodhen dhe këta të shkretër, operatorët dhe këta. Tani, të ndëruar të shikues të... Nuk ju sjaruam as një gjithë. Rëndë situata, si që ndoqët. Rëndë jemi. Po dhe më rëndë do jemi. Edhe më rëndë do është të thotë. Kështë proces, drejtë rëndësisë. Proces është ky rëndimi. Ne u përpoqëm se sa ju kuptuat në një gjë, po një pjesë në mirë gjëre ne nuk i kuptuat dhe vetë këtu. Dhe nuk arim të i kuptojmë se që pëndodhë më në këtë vend. Shku që ju dëgjoni, por që zgjidhjet madhe, edhe më të mos prisni. Tani nesër është fillon dimri. Dita e pare dimrit, opozita si një prallë e madhe dimri. A i hajnja e ka këtë Gjermania një prallë dimri? Hajnja e ka. Kërkoni valigjet të mjerët ju, s'do keni zbulim për të bërë, se kontrabandën që bashku thonë e kam në kokë të të. Dhe ne këtu e këtë. Pra, a i hajnja e ka Gjermania një prallë dimri, ne kemi opozita një prallë dimri të një.